Përshëndetje, Angels, dhe mirë se erdhët në një video tjetër në këtë kanal. Sot po hap një vlog në mes të rrëmujës, sepse më në fund erdhi dita të rregulloj dollapet. Kam filluar që në mëngjes, kam mbaruar me dhomën time dhe tani kam filluar këtu te dhoma Agilos, që, zoti ma bet një rrëmuj, do më thënë unë e krijova këtë rrëmuj, nuk është se ishte. Por hoqa të gjitha dimroret edhe po sistemoj tani gjitha dollapet e Agilos dhe të Donit, se janë bashkë me Donit këtu, andej kam gjitha të mijat. Mbarova edhe mbarova andej nga unë, si që thashë, tani do merrem me këtë të Agilos dhe po mendohem të shikoj se ku ka vend që t'i vendos. Nuk di ku t'i vendos vërtet, nuk di ku t'i vendos. Bëhet një rrëmuj, do të heq edhe gjitha kapelet që nuk më duhen, se më duket sikur i mbaj kot. Kam dhe, do më thënë, përveç gjëra të Agilos dhe Donit këtu, kam dhe disa kapele verore të mia, që vetëm zejnë vend dhe vetëm bllokojnë vendin kot së koti këtu. Nga t'ja nisësh, nuk di nga t'ja nisësh. Kemi ardhur te dyqani, mbarova me punët e shtëpisë, vetëm pjesën lart, poshtë u mor Eli, kemi lënë mes, po hajt, do më thënë lart kam mbaruar komplet. Hoqa qafe gjitha rrobat dhe më duket sikur kam hek një barrë të madhe, do më thënë dhe të mijat dhe të Agilos dhe të Donit i sistemova, i mbarova dollapet, janë super siç duhet të jenë tani, edhe kemi ardhur te dyqani, por për pak do ta mbyllim sepse do shkojmë te protesta që do organizohet këtu në Shkodër. Për një gjysmë ore pak a shumë, kështu që unë s'kam pirë kafe fare, i thash Elit, të lutem të pim një kafe, të marrim një kafe para se të ikim, sepse më dhëm koka. Si që jam zgjuar mëngjes, do më thënë jam marrë vetëm me punë, edhe kafe s'kam pirë, vetëm kam ngrënë bukë me qebap që më solli Holta me Gysin dhe pastaj ja ngrëm dhe drekën. Dhe erdhëm te puna, hajt, oh, të të bëj pak të ngjyrën e re. Jo pistachio, po mente, mente këtë radhë. Kam mbaruar pistachio, po e kemi sjellë në ngjyrë akoma më të bukur. Do ju tregoj edhe një super model të ri. Shikojeni këtë tani. Nuk e di a e shikoni se sa i bukur është. Keni parë model më të bukur se ky? Nuk e besoj, e kemi bërë. Shumë i veçantë me nga të jaka të çdo gjë. Po shkojmë 2 minuta të pimi kafe tani. Nuk e lava më një, se më duket sikur vendi. Eli ka mbaruar gjitha kremrat e Seventeen, njerëz, këtu. E nuk e kuptoj se çka ka bërë, se deri tani tha do t'i rregulloj, t'i sistemoj, t'i ndryshoj dhe mua më duket sikur ka krijuar një rrëmujë. Një rrëmujë, për zotin. Ah, kemi edhe për shtrënguar telat sot. Gjitha sot do t'i bëjmë. Informacion që nuk ishte i nevojshëm. Kjo është, njerëz, protesta në Shkodër. Nuk ka asnjë njeri. A shef çfarë bëjmë me Shkodran? Do të thënë, jemi vetëm ne treja. Unë, Jasmina dhe Eli. Vetëm erdhëm pak vonë neve, se është 6:20. Po për 20 minuta ku i ikën gjitha? Ku ishin? Ha? Të dorë ku? Ah, te bashkia, okej. Pa, pa. Shqipëri! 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 Ne sa po mbaruam nga protesta, ja si një përshëndetje nuk ra the, se flisje në telefon çfarë. Po kënaqshme. Ishte një protestë vërtet shumë shumë e bukur dhe nuk e prisja se do kishte kaq shumë njerëz në Shkodër dhe jam shumë krenare, ndihem shumë njerëz në Shkodër se në Vlorë, nëpër Durrës dhe nëpër po, si, kishte shumë njerëz. Dhe do jemi për ditë më shumë, po, patjetër. Patjetër. Dhe nesër në plazh. Nesër në plazh, të ditën e diele, po, edhe e ko pa pushim. Edhe na do e bëjmë pushim, patjetër. Tani po shkojmë për dhëmbët për të shtrënguar telat, pastaj do ulemi të pimë një kafe. Na ta ka një kafe të se jena lodhë për ti. Për zotin na iku, na u ngjyr zëri. Si me dritë? Më bëri ro. Okej. Po pastaj si bëri mace malla? Si u bën syt? Ça ngjyrë u bën syt maces Igi? E blu. E bëri. A blu? Po. Okej. E bëri. E tani bëri. E bëri gjak. Po. Po mirë, ku do shkosh? Ku do shkosh? E tataj. E, e, Ti tani ku do shkosh? e uj. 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 Ua, si jemi, si, si, si me kanë në shtëpi me vete. Eli, Egi. La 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 la. Te te te. Hello, jemi në ditën tjetër të vlogu. Jam marrë gjithë ditën vetëm këtu te puna. Nuk kam lëviz fare me prerje, me gjëra të punës, prandaj dhe nuk kam bërë nuk kam bërë vlog. Ë duhet të bëj disa prerje që t'i lë gati për nesër, sepse me shumë mundësi do shkoj sot në Tiranë. E do kthehem nesër, por nuk e di se ça ore, kështu që mirë është që të lë gati disa gjëra. T'ju tregoj një pako që më kanë ardhur, më kanë ardhur një pak xhinse shumë shumë të bukura. T'ja tregoj për pak sa të mbaroj me këto. Kishta, kisha shumë kohë në fakt që i kisha porositur në personal shopper dhe kisha harruar fare që i kisha porositur. Kishin kohë këtu te dyqani. Dhe sot i hapa, i tregova edhe në Instagram, por për ju që s'keni një Instagram, domethënë, do i tregoj dhe këtu, ja sa të kryj me këto, sepse nxitoj, dua të arrij që të shkoj në Tiranë në kohë. Shumë vapë sot, shumë vapë sot. Shumë, shumë vapë. Ju kam treguar këtë kostumin e ri. Dje nuk është se qëndruam në plazh, qëndruam goxha. Unë lozja me Hergan dhe nuk kam bërë shumë vlog. Pastaj kam ardhë vonë pak te puna këtu. Të dielave jemi mbyllur, në fakt, por erdha që mora e, bëra gati domethënë porosi që duhet t'i dërgoja në Tiranë disa veshje. Dhe ika pastaj jo derisa bën dush, derisa bën flokët, rroba për të larë, kemi parasysh kur kthehesh në plazh, çfarë rrëmujë krijohet. Erdhi darka fjeta. Dhe sot direkt u mora me punë. Dhe s'kam hap vlogun tash fare, harrova fare që po bëj vlog. Nëse s'ka problem, rëndësi ka që u kujtova. Pak me vonesë, por u kujtova. Janë bërë copa gishtat, sot janë bërë copa. Ku të shkosh me Erga? Çani. Ku të shkosh ti Alla? Çani. Te dyqani me ke? E, Ala. Me Alla, okej. E, do jesh vajzë e mirë, nuk do bësh gabime, okej? Po. Okej. Mbaj të të të. Të lutem, okej, mirë. Ta mbaj Alla, e? Okej. Mirë. Nuk e mban ti, mbaje ti. Po, po. To. Mbaje ti, të lutem. To, to. Ta vëjmë këtu. Po, po, qajo. Okej. Aty, okej. Po, të papa. Do e mbash ti? Po. Okej. I love you. Lelo. Do të qum. Ala, Do të qum. ta qu. A, Qa po aty? o, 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 qeke. Qa po aty, Ega? O, qeke. Të dogji? Po. Oh. Mama, po doki. E dogji shumë. Po, po doki. Dogji, dogji. Doki, po. Do, dogji. Po doki, po. Është nxehtë malla. Po. Shumë nxehtë. E qek. Po. E qek, kita të qek. Këtu më shumë ti, Erga. E Toni, e Ala, e Egi, e Mami, e Ala. Edhe Alla? Të dyja. Të dyja, okej. E Toni, e Eli, e të tela. Të tela. Ala, e, e Egi, e Ala, të tela. Okej, E të tela të pa. okej. Atë e ti, ajo, ata. He? Po Agilo? Po, po marim Agilo. Ta marrim Agilon? Po qa? Ku ta marrim? Të pija Egi. Të pia Egit, okej. Të, të koj nana Ala, nuk ka tan, të ka gjan, ka gjan, Ka gjan. të të kaj nana e bugul. Mirë malla. Të lit nana të kot. Po macen do ta marrim? Po të marim. E ke gjan? I ka tataj e të maqa. Okej. Okej? Kur t'ikim tajtaj, do e marrim macen? Po. Okej. E ke gjan tani? Nuk kam. Okej. Okej, Erga. Ella? E mola të pia mamit, e kita pera, e fabi bali maqa. Oh, E fabi bali ky e maqa tu. Që e fabi bali ky e maqa. Bravi ballin aty macja. Po, e kiti papa, e fabi bali. Vravi shumë alla. E fabi qu, pa fabi koka. E fabi koka, pa laçë. E kiti Budala, është budalaçe. Po, e bel, e, bali, fabi, bali, tjetra, tu, kiti bena, e pa, fabi, bali. Fabi, bali. Vërtet. Po, O Erga, po makinën ku do ta lejmë tani? Që të shkojmë te dyqani? Nuk e di ku ta lejmë alla. Na merr policia. po, Ku ta vejmë alla? që të mal? Lëm, tu, që të lëm? Na merr policia malla. Po, Po tani? Ço do bëjmë? lëm tu, Ta lejmë këtu? po. Okej. Nuk na e merr këtu policia? Okej. E merr policia këtu makinën? Jo. Jo. O e ki tu prishën flokët malla. Beja bukur që të beli o ala. Bukur, Noeli. Jo tu. Prit, prit. Shiko si i ka, po tash. Ja të kërë janë. Ja. O, qa i bën kështu, jo kështu, o Eli. Okej. Qa do bësh o alla, do rregullosh flokët? Po. Të bësh Hajde këtu, bukura. hajde këtu. Po, Të hajde më gjata të sa të rregullua. bukura. Ua, si i prishi Djeg kjo. flokët. Si do i bësh flokët o Erga? E ta, Si do i bësh? e ta. Okej. Një minut, hajde këtu tani. Hajde se do t'i rregulloj. bëj Eli të bukura. Po jo, Po hajde më ti rregulloj një herë. Po nuk e dua atë. Po mirë, okay, hajde ti rregulloj. Je pjallës atë. I bën të bukura ti alla. Ta bëjmë çik më kështu. Prit me hajde këtu. ja, po të vej, ja. Okej. Shikoni se qa i bleu. Kush ta bleu këtë? Eli. Eli. Po flokat, si i bere kështu të gjata ti Drit? Të gjata. Shumë të gjata, shumë të bukura. Ma nis pak atë kodin e... Mos u rrati bukur, shpirt. Ja, ta hapim. E do këtë ti ta hapim apo ta apo mos ta hapim? Mapi. Ta mos ta hapim tani ta çojmë te shtëpia? Mapi. Hm? Mapi. Ta hapim, okej. A, mbylli syrat, mbylli syrat. Një sekundë po mbylli Erga syrat që t'ja hapim këtë. Po Eli, hajde më ndihmo, të lutem. Se ka mbyllur syt Erga. O Eli. Hajde më ndihmo. Prite, mos jap, e? Egi, mos jap. Okej. O Eli, o Eli, shiko si mban syt. Kemi dhe telën. Japi të. Pit, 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 mbylli, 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 syrat, mbylli. Hajde, Eli, hajde, Eli, hape. Hape më shpejt se ka mbyllë syrat vajza. Wow. Mos jap, mos jap, mos jap. Okej. Jo, mos jap akoma, mos jap. Ka këra. Duket e mirë, moj. Lërë, moj, lërë. Ha, moj. Okej, hajde. Një, dy, tre! Ja, provoj alla. Dhe Mila, ca ere mirë. Ca ere vjen valla? Aluti. Arushi. O, ca i bukur. Kush ta bleu malla? Që. Kush ta bleu këtë me shpirt? Që. Maqa. O, macja, po. Ja. Kush ta bleu me shpirt këtë ty? Gjak. Që gjak. Ka gjak. Oh, ka diçka të kuqe aty, aty gjak. Ku malla ja tregoj ti ku është gjaku? Që. Ua! E gjak. Pse malla? Jo, e bela e blu. E beli e lata. A, me çokollata. Ja, e ta. Ok, a, u bë me këtë, ok, ok. Po, e bel e ta tu. Ok. Do hash këtë ti tani? Ok. Të të bëj punë ala tani? Njam, njam, njam. Çu me Mila. Me Mila. Çu me Mila, Egi. Qa e Mila. Të ha unë faqet? No. No, kush i ka faqet? Neke. Egi, o të vdes, o lo drit. Veti. Erga po bën gabime. Po bën shumë gabime. Qa the Erga? Ku të shkojmë? Ke bërë shumë gabime. Shumë gabime ke bërë. Hi, qa ki te goja? Qi si bërë flokët, i prishe flokët fare. Do ikim në shtëpi, vajti ora në fakt për të ikur, Herga nuk mbahet me. Ku je? Është mshehur diku këtu. Nuk të merr halla kur bën gabime, okej. Qa bën? Vrave gishtin në shpirt. Kot tani. E vrave aty, po ti s'ri mirë o Erga. Baba, te muli tu. Te muli e vrave. Jo, mi tani muli tu e baba gjici. E ka fajin Doni që ka vënë murin aty? Po. Oh, okej. E baba gjici e ki e baba nani muli. Oh, ka vënë murin aty Doni. Po, e baba gjici. Po pse e vuri murin aty Doni? Po, e baba gjici. Vrave gishtin ti? Po, latë me tu e baba gjici e koka. Edhe kokën vrave? Po, e tani muli tu e baba koka. Pa e thuj ti, oh, e fiku dritat. Nuk the pa gabim. Blu e ki. Hajde kim, hajde kim. Nuk the gabimet që bere ti këtu me krem. Jo, kam gat. Tani, që e baba gjici? Prapë e vrave gishtin. Po. E tani pa e ki muli e baba gjici. Nga e Doni? Po. Bën gabime A, Doni, Doni. Doni bën gabime e baba gjici e ki. A, xhaxhi, xhaxhi, mori makinën e Allës. Po, atë do marrim. Polici, malla, polici. Të shto. Hajde. Avash. Ape gdila. Api. Futu. Bravo, Egi. Bravo. Bravo. Opa! E shpirt. E mora foni. E mora, e mora. E mora foni Egi. E mora shpirt. Ulu tani. Ulu dhe ve rripin se do ikim. Kongo govala. Ulu, ulu, Allah, do ulesh këto. Do ulesh këto. Kongo Jo se nuk të le policia. Ku do ulesh? Kongo. Aty do ulesh. Do rish, okej, aty të ve Allah rripin. Apo do, apo këtu. Të ve Allah rripin. A se ka policia, Allah. Vërtet policia pastaj. Që nuk e ve rripin e ki. Okej, potoj. Okej. Potoj Egi. Ve, naj ta ve Allah rripin. Okej, potoj. Bravo, Eki. E qove. E qove vetë ti. Qova. E qove vetë. Ve rripin, ja të shikoj Allah se e ve rripin ti. Jo, aty është ana tjetër, ja tjetër, ana tjetër. Të dora tjetër, ma Allah. Kukua. Kukua. Po e. Okej. Sa po erdha në shtëpi, ju bëj edhe një kështu fruta perime haul që mora. Solla një herë në shtëpi, pastaj shkova edhe një herë për të blerë disa gjëra na duheshin fruta perime. Mora fara sepse këto i ha shumë kur bëj atë kostë në mëngjes. Këto farat kështu si quhen, këto fara kungulli quhen. Herë herë janë shumë të errëta si sot dhe nuk më pëlqejnë, herë herë janë më jeshile, më të bukura në pamje, po edhe më të mira në shije. Ose, mora dhe boronica, ishin të freskëta me kile, ishin të fundit në fakt, edhe i mora gjitha unë. Banane, pra gjitha këto unë i përdor për kos. Mora dhe pjeshk me push edhe pa push, jo, do të them këto janë pjeshk këto që janë nektarin. Edhe mora dhe këto arra macadamia quhen këto. Këto janë shumë të mira. Edhe gjithmonë këto shiten me këtë çelësin. Dhe mirë është ta mbash çelësin, jo sa herë që të shkosh atje ti thuash nuk e kam çelësin, se të pyesin e ke çelësin. Se një herë ta japin po vazhdimisht, por unë nuk e dija ku e kisha, kështu që mora përsëri pse s'po hapet. Do të hapen shumë kollaj në fakt. Ja. Janë kështu. Janë shumë, shumë të shijshme, ka një aromë shumë të mirë, po edhe në shije janë shumë të mira. Ah. Edhe frut pasioni, sepse Herga i ka shumë qef. Ti rregulloj tani këto t'i vënë për vende, dhe do shkoj andej nga Herga. Atëherë, këto janë xhinkset që ju thash, i kam porositur. Në fakt i porosita tek një faqe Brands London. Erdha, prit një sekond. Që gjeni në Instagram. Janë Levi's. Por bëra gabim që nuk mora një masë më të vogël. Më tha në fakt vajza që mund t'i ndrojmë. Gjithsesi mua më pëlqejnë shumë edhe të gjera. Por shikoni sa super ngjyrë që kanë. Këto më pëlqen dhe pjesa e pullave, se s'janë me zinxhir, këtu janë kështu me pulla. Dhe më pëlqejnë që janë jeans, pa gomë, kuptohet. Nuk janë me bel shumë lart dhe prandaj nuk e kam problem që më rrin pak fare të lirshme, sepse duken shumë, shumë të bukura dhe nuk janë shumë të shkurtra, se gjithmonë kjo mark mua të Levi's më rrin pak të shkurtra, këto i kisha të gjata. Janë super të bukura, shikoni çfarë ngjyre. Masën që mora unë, zakonisht marr 26-ën dhe këto i mora 27-ta. Se ça mu desh? Ku janë? Ku është masa? Ja, 27, 32-shi, ose du të kisha marrë 27, 30-ta, nuk e di se si bie, ose të kisha marrë 26-ën. Madje kur pash një palë tjera të shkurtra që i kam Levi's, e kisha masa 25-a, pra imagjinoni se sa të lirshme i kam. Gjithsesi rrin shumë bukur sepse rrin kështu pak si oversize dhe unë këtë stil e kam shumë qef. Një sekond tani. Një sekond. Se mora në dollap këto të shkurtra të tjera. Këto kanë shumë shumë vite, shumë vite. Edhe nuk janë Levi's. Oh, unë ngatrova, këto janë nga Pull&Bear. Kam një palë tjera që i kam poshtë, më duket të dollapielit nese, që i kam Levi's dhe do t'ju tregoja masën. Këto që janë? Këto janë 36, 26. Nese, doja t'ju tregoja masën që tjerat i kam 25 që më rrinë shumë mirë, kurse këto i kam të lirshme, por gjithsesi u thash nuk është se më prish punë sepse më pëlqejnë. Dhe prandaj nuk i ndrova sepse kisha mundësi ndrimi, por do t'i vesh ndonjë ditë dhe do ja u tregoj. Ngjyra është adhurim. Kjo ka rëndësi. Si ka mundësi gjithmonë harroj të bëj mbyllje? Nuk e kuptoj, gjithmonë harroj të bëj mbyllje në çdo vlog që bëj. Kohët e fundit, sidomos, mbase kam harruar se si bëjm vlog, sepse kam qenë pasive, s'kam qenë fare aktive këto kohë. Nëse të bëj mbyllje, siç e pat në fund të videos, unë isha në Jumbo, sepse do festojmë ditëlindjen e Hergës, pra në videon e radhës do t'i bëjmë një surprizë Hergës dhe normal që do bëj vlog. Uroj të gjej kohën ta editoj dhe do ta postoj. Kështu që mos harroni të bëni like, mos harroni të bëni subscribe, mos harroni të shikoni videot, komentoni çfarë të doni dhe ne bashkë do shihemi në videon e radhës. Pashim!